Ministria e Shëndetësisë nuk ka ushtruar asnjë kontroll vitet e fundit për blerjet e barnave përmes prokurimit publik. Rreth 21 milion euro para publike në vit janë përdorur më shumë për të realizuar interesat e operatorëve ekonomik sesa për të furnizuar spitalet me barna. Rreth 200 produkte të listës esenciale janë blerë me çmime abuzive. Abuzimi me çmime nis nga më së paku 100% deri në 2000%. Një hulumtim i Institutit Columbus ka zbuluar abuzime të mëdha të blerjes të barnave. Kjo ka bërë që me parat e njëjta të blihen shumë më pak barna, rrjedhimisht pacientët të detyruan të blejnë barnat që shteti paguan për to. Kompanitë e njëjta farmaceutike që i kanë furnizuar spitalet viteve të fundit me barna, nga fillimi i vitit 2016 kanë rritur çmimet e barnave në mënyrë astronomike. Një produkt që Ministria e Shëndetësisë e ka blerë me 30 cent, aktualisht të paguan për 3 euro, ose një tjetër që është blerë me 0.67 cent, sot kushton 17 euro, e diçka që ka kushtuar 2.20 euro, aktualisht shtetit i kushton 22 euro. Përveç barnave, rritja astronomike ka psuar edhe materiali shpenzues. Dëmet nga këto rritje janë milionshe në buxhetin e shtetit. Rokurorium Bromid është produkti listës esenciale. Efekti i parë i këtij produkti është relaksues i muskujve. Brenda një viti, Ministria e Shëndetësisë blen 9413 njësi për këtë produkt. Deri në vitin 2016, ky produkt nga MSH-ja është paguar 3.90 euro. Nga viti 2016, i njëjti produkt nga firma e njëjtë paguhet 12 euro e 90 cent. Nëse bëhet llogaritja e sasisë me çmimin e blerjes deri në vitin 2015, atëherë del se MSH-ja ka paguar vetëm për këtë produkt brenda një viti 36.710 euro. Por me ngritjen e çmimit, del se MSH-ja nga viti 2015 paguan 121.427 euro, që i bie se vetëm brenda një viti nga blerja e këtij produkti buxheti publik dëmtohet për 80.000 euro. Një tjetër produkt për të cilin ka dallime të mëdha është edhe ampula fentanyl. Ky medikament është anestetik opioid, përdoret si analgjetik gjatë operacioneve, depresant respirator, analgjetik pas operacioneve, si dhe për dhimbje kronike të të sëmurët me kancer. Mesatarisht në shërbimin spitalor klinik e universitar të Kosovës, nga kjo lloj ampule shpenzohen 64.620 njësi. MSH-ja në vitin 2015 këtë lloj ampule ka paguar 0.37 euro. Në kontratën e fundit të vitit 2016, ky produkt është kontraktuar me 0.95 euro. Kësaj, nëse bazohemi në planifikimin e njëjtë në kontratat paraprake, kjo ampule ka kushtuar shtetit 23.909 euro brenda një viti. E njëjta sasi për të njëjtin produkt nga e njëjta kompani prodhuese dhe nga e njëjta kompani shpërndarëse, tash MSH-s i kushton 67.389 euro. Kontrata trevjeqare e këtij produkti në të kaluarën ka kushtuar 71.727 euro, ndërsa kontrata aktuale për një periudhë trevjeqare kushton 184.167 euro. Dallimi për të njëjtin produkt e të njëjtën sasi është rreth 123.000 euro. Për këto humbje milionshe, askush nuk ka dhënë asnjë lloj përgjegjësie, megjithëse kanë qenë të njoftuar. Ministri i kaluar, Imet Rahmani, nuk ka ndërmarr asnjë veprim. E ministri aktual, Urani Ismaili, thotë se nuk do të merret me atë se çka ka ndodhur, por do të tentoj që blerjet e ardhshme të mos blihen me çmime, siç edhe ai vetë i quan abuzive. Nuk mundem ne me qenë neglijent ndaj çmimeve të cilat janë të fryera dhe cilat realisht nuk e japin realitetin sa kushton ai barë. Kësa nuk mujmë e leju. Jam shumë i vetëdijshëm se është një problem i madh, mirë po besoj se do të arrijmë të japim një formulë e cila do të qetësoj këtë temë. Blerja e barnave do të jetë gjithmonë më e lehtë, do të jetë më e shpejtë dhe nuk do të krijoj paqartësi. Ngase krijimi i paqartësisë më pastaj po shkatron edhe reputacionin publik të institucioneve shëndetësore, për shkatërron reputacionin publik të vetë Ministrisë shëndetësisë dhe për humb besimin nga vetë qytetarët për me marrë një shërbim shëndetësor ose me shku me pranu një bari.
Por, për ata që merren me interpretimin e ligjit të prokurimit publik, nëse vërtetohen këto humbje, dikush duhet të japë përgjegjësi. Po konsideroj që njëna prej probleme prej kondit që shneshu si KRPP në furnizim e borne është edhe Agjencia për Produkte Medicinale, cila e banë registrimin, licencimin e borne, edhe ky licencim në shumicën e rasteve bëhet me emrat e borit e jo me emrat generik, dhe me vetë faktin që licencohet një lloj borit, kjo krijon probleme në kuptimin e konkurrencës mirëfillt. Po të ishte me emrat generik, ai krijon hapësira më të mëdha për ofertim. Ligji i prokurimit publik, çështjen e çmimit ja ka lënë dispozicion ligjit të ofertës dhe të kërkesës, edhe mbi këtë bazë po besoj që trajtimi i çmimit jo normalisht tol, trajtimi i çmimit jo normalisht lart, është me përgjegjësi ekskluzive e autoriteteve kontraktuese. Në këtë plan është përgjegjësi ekskluzive e Ministrisë së Drejtësisë. Përveç shkeljeve administrative, si pas Hoxhës, humbjet milionshe duhet të ndiqen nga prokuroria. Asnjëherë autoriteti kontraktues nuk mund të shmangët logjikës së llogaridhënies dhe shfrytëzimit efikas dhe eficient fondeve publike, pavarësisht në cilin nivel të kontrollit të sonë. Nëse mbi këtë bazë, nëse ne i referohemi zgjidhje të tilla, cila kontrata të dëmshme, atëherë ato do të mu adresu në adresa të caktume dhe ligji, kodi penale dhe kodi i procedurës të i përcaktojnë me dispozitat veçanta që e trajtojnë kodër të dëmit në ekonomi. Isuf Zeina, nga organizata D+, e cila aktivitet parsore ka monitorimin e prokurimit publik, thot se humbjet e mëdha financiare, të cilat kanë rezultuar tek blerjet e barrave, kanë ardhur si pasoj e keq menaxhimit të disa institucioneve. Tash kemi dëgju ma shumë deklarata në për media, akuza dhe sharje për OSHP-n se si po merë vendime të padrejta, mirë për personalisht mendoj që edhe OSHP ka dash që ta shmangë presionin nga vetë kjo institucion dhe thjesht ta lej këtë përgjegjësi në Ministrinë e Shëndetësisë, për shkak se kjo ministri nuk ka sjell dëshmi, atëherë OSHP ka vendosur në favor të kompanive. Kjo në asnjë formë nuk e përjashton OSHP-n prej përgjegjësisë që të kërkoj prova edhe nga burimet e treta, për shkak se ligji dhe rregulloria e punës i mundsojnë OSHP-s që të kërkoj dëshmi nga cilido institucion ose person i cili konsideran se mund të ketë informacione relevante, OSHP nuk e ka ba këta, pra në një farë forme të dy këto institucione, edhe Ministria Shëndetësisë, edhe OSHP i ka një përgjegjësisë, edhe me këtë rast duke që është dëmtu bugjeti i Ministrisë Shëndetësisë mjaftë rëndë. Por, këto humbje kanë ndikuar drejt për drejt e pacientët dhe vazhdimisht, spitalet kanë pasur munges të barnave. Që në mujë e gjithë përdiqë, përdit, që përkërësh, atë po kështurin a ka asko. Se dusë me bje, pa në qërën e shkuzoj me nejtë, e ku me marë, 170 euro penzioni, a ku janë barna tjera, si mas shëqeri që shkojnë, edhe dusë mujë e tjera. Që 6 mujë, e një vetë goti i kukrat, nuk për nabinë. Një ditë që spim kukrat, një uërë, në hinë dializë. Dializa në kushtë është të nejtë. Raportimet e ndryshme mediale kanë folur për gjendje kaotike, sidomos në qendrën klinike universitare të Kosovës. Madje ka pasur raste kur sallet e operacioneve janë mbyllur në mungesë të barnave. Kjo gjendje vazhdon edhe sot, përkundër faktit se buxheti për barna është rritur për 8 milion euro. Mungesën e barnave e konfirmon edhe drejtori i shërbimit spitalor klinik e universitari Kosovës, Basrej Sejdiu. Po normal që shka këta ndonë, do mënë se gjithmonë kur blenë sasi ma shumë, atëri e me relaksumë, do mënë se sa me blenë një shumë të madhe, të hola, me blenë sasi ma të vogël, aja gjithësësi që e dëmëtanë procesin, e dëmëtanë punën, por është e zëtëm edhe në Ministrisë Shëndetësisë, deri sa është atje bugjetit, faktë atje është i bartër, deri sa nuk bartët në SSK, nëse planifikohet me u bartë, që të kjitë parasysh në kontratat në të armen, të shqyqohet edhe ka ndalë të shqyqohet në treg,
ashtu si janë qimjet reale dhe ashtu si janë të ufornizu, se nëse bënë qmime 10 fesh o 20 fesh, më mendej që është e damshën jo veç për shëndetësin, por komplet për shtetin, është e damshën ndodhen gjërat e tila. Çështja e prokurimit të banave është shumë specifike, sipas Safet Hoxhës. Për këtë, sipas tij, MSH-ja duhet të vendosë tavan të çmimit të banave. A ka plot shtete që çështjen e banave kanë zgjidhur me rregulla të cilat kanë ndërhyjnë këtë logjikën e ofertës dhe kërkesës, sidomos të lista esenciale, ka kriju çmimin tavan, të zonë këtë banat të listës esenciale, ju lejohet marzha fitimit deri 20%, edhe kompaninë garojnë qëtë 0 deri 20% që se cilim i bazën e fuqive të veta. Operatorët ekonomik të cilët përfitojnë tender nga Ministria e Shëndetësisë nuk kanë dashur të prononcohen për këtë çështje. Megjithatë, krejt këto abuzime kryetari i shoqatës së depoistëve Mirajim Abdullahu i ka lidhur me MSH-n e jo me operatorët ekonomik. Këtu nuk kemi të bëjmë me dëmtimin e buxhetit publik, nga se nëse Ministria e Shëndetësisë ka paguar barna me çmim më të shtrenjtë, nëse malli ka hyrë në procedura legale, atëherë në të njëjtën kohë ka përfituar Ministria e Financave përmes administratës tatimore, sepse për çdo përfitim në dallim të çmimit, kompania kontraktuese farmaceutike ka paguar TVSH dhe tatim në fitim. Pra kjo i bie, Ministria e Financave fiton më shumë nga operatorët ekonomik në njërën anë, e në anën tjetër, Ministria e Shëndetësisë paguan çmime më të shtrenjta. Ai ka thënë se këtë kaos ka mundur ta shkaktojë ligji për produkte dhe pajisje mjekësore. Në bazë të udhëzimit administrativ 01/2015, çdo produkt që hyn në Kosovë paraprakisht duhet të jetë i regjistruar dhe të posedojë certifikatë të autorizim marketingut. Mirëpo nëse zyra e prokurimit pranë Ministrisë së Shëndetësisë gjatë shpalljes së tenderit nuk e kërkon certifikatën e autorizim marketingut, të cilin kusht kurfar ligji apo udhëzimi administrativ nuk e sankcionon, në këtë mënyrë u alejon të gjitha produkteve që janë të regjistruara në vendet e zhvilluara, të cilat garantojnë cilëtet të produktit në fjalë, atë rritet konkurenca, bien çmimet dhe posa kompania në fjalë shpallet fituese i lotit në fjalë, të njëjtit mund të aplikojnë për ta regjistruar pranë AKPM-s. Në anën tjetër, Oda e farmacistëve thotë se MSH-ja nuk i ka përfshirë fare në këtë proces. Faktori kyç që ka sjell deri te kjo situatë është mënyra e prokurimit, që parashë kriteret e konkurimit dhe vlerësimit të tenderimit, ku normalisht grupet e interesit kanë pasur ndikimet e veta. Fatkeqësisht neve si OFK, jo qës na kanë pyetur, por edhe kur kemi kërkuar që të jemi pjesë e këtyre komisioneve profesionale, nuk na kanë marrë për bazë fare, andaj konsiderojmë se për pasoj kanë edhe dëme që ju keni potencuar. Ky udhëzim administrativ është ndërruar në vitin 2015, por e pa kuptimt është kjo çështje për Isuf Zeinën nga organizata The Plus. Ai ka thënë se Agjencia Kosovare për Produkte dhe Pajisje Mjekësore nuk ka kapacitetet të garantojë cilësinë e banave. Fakt për këto duke tjetë baza e dëmshme legislative, akte dhe ligjet në fuqi, cilat kërkojnë regjistrimin e këtëne produkteve në Kosovë, për kundër faktit që nuk kemi testim të cilësisë së produkteve medicinale, pra një regjistrim krejt byrokratik. Ministri Uran Ismaili, që kur është emruar Ministri Shëndetësisë, ka thënë se nuk po i nënshkruan tenderët me çmime abuzive, të cilët i ka trashëguar nga paraardhësi i tij, Imet Rahmani. Por, kjo ministri e udhëhequr nga Ismaili, po të shton të argumentoj mashtrimet e kompanive. Nga ana tjetër, për kryesuesin e autoritetit të konkurencës, ekziston mundësia ligjore për ndërprerjen e këtyre kontratave të dëmshme. Tu në kisha me thonë që ka mundësi që kontratat që janë lidhë që të eliminuhen apo të tjenë të pavlera ato kontrata, me qenë se ligji për mbrojtjen e konkurencës e thëtë nëse është bërë një marveshje që e dëmton konkurencën, sidomos marveshje që janë të ndaluara, ato marveshje janë nul. Thëtë nuk mund të zbatohen ato marveshje, edhe nëse është një marveshje apo një vendim i një shoqate apo ndërmarrje që e ka pozitën dominuese, kështu që çdo marrëveshje që dëmton konkurrencën,
që hetuhet se e dëmton konkurencën është marrëveshje që nuk vlen. Ndërsa për Isuf Zeinën, kjo është pasojë përfaqësimit të dobët të MSH-s në OSHP. Nuk ka zyrtar të përgatitur që do ta përfaqësojë në OSHP-n pranë këtij institucioni. Zakonisht zyrtarët e prokurimit vijnë të papërgatitur, ndonjëherë edhe kanë arsyetime të tilla si unë nuk e di se si është situata me këtë tender, pasi që kolegët e mi janë marrë mirë, po u dash që sa do në ardhë që vërejt një pasiguri edhe zyrtarëve të prokurimit në përfaqësimin e Ministrisë së Shëndetësisë në këtë rast. Ministri Ismaili, përderisa nuk ka arritur që t'i shkëpus kontratat e kaluara, është duke punuar në udhëzimin administrativ për regullimin e çmimit të barnave. Megjithatë, dëmi milionsh nga këto kontrata vazhdon të rritet për shkak se kontratat e Ministrisë së Shëndetësisë për blerjet e barnave janë 24 ose 36 mujore.